Me zoro pres dalë, se dua të flas me ty. Me mua? Po. Do të flisja që atë ditë para se të dilnin krahët. Mhm. Po të kisha tjera plane. Për të vazhduar bisedën te lavanderia. Po, edhe shumë të tjera. By the way, sot po vendoset lideri. Dhe secili nga ne duhet bëjë një fushatë për veten e tyre. Okej. Edhe gjëja e parë. Erdhi Stina dhe tha, votën time të të Armirit dhe të Malit do ta japim ty. Kush Stenaldo? Ha? Stenaldo? Po. Votën e tij? Armirit edhe Malit. Edhe Malit. Po Stina? Ha? Po Stina. Po pra dhe ai vetë. Edhe vetë Stina. A erdhi Stenaldo apo Stina? Si? Erdhi Stenaldo apo Stina? Stina. Tha ti mendoj tha se e meriton. Tha i kam thënë tha dhe Juxhinit. Po mirë, mund të kesh ndonjë avantazh për të vendosur fatin tonë. Edhe herë? Mund të kesh ndonjë avantazh për të vendosur fatin tonë sa do qëndrojmë këtu. Kishte një avantazh në lojë, por nuk Në lojë. duhet me u vendos më vonë. Po, e keni bërë fushatën edhe po i zgjidhni tash apo se? Jo, fushata duhet bëhet gjatë gjithë ditës, në darkë gjithë secili nga ne do japi votë të fshehur dhe vendoset. Okej, perfekt. Nuk doja në fakt. Po merre se s'di çfarë avantazhi ke për lojën. Po s'doja Do na nxirje po të kisha si votë. Kujdes mikrofonin. Do na nxjerrësh? Ha? Po të kesh avantazhin për lojën tonë, do na nxjerrësh? Ja, qofën, a do ma japin. Si duket gjendja? Qa mendon, qa... Unë po ka thënë Angela këtu, mos fal. Angela, ik se po flas me Krisin, qa ke? Falja pat. E di ku do flasësh? Fol këtu tek cepi i derës ku Po, hapet te dera cepi i se këtu derës, dëgjohesh më shumë. Po thoja, qa fushate mendon të bëj?